Enerës që ka, jo ma goni. Ku që sa se këmë thonë që t'fjallë. Enerës që ka, jo ma goni. Edhe mirë se ardhën vlogën e ri. Vedën e re që mas një muje e qita. Që redini këmë bo një pauzë për shakë fakultetit që ti objektit që të që ma kanë zi jetën. Qyshke mu i dnet, ma në zi jetën. Që kjo është fakultetit teknik për juve që nuk e dini. Edhe jo më ka studioj inxinjerin. E dini që ta bëse e këmë përmen një shinar. Po, qëtash, jo më ka shkojmë fakultet. Mirë sa rëdhën vlogën e ri. Qëtash e këmë një provim. Është provimi i fundit i afatit shtatorit. Nëse kalej që të provim, e kalej kushtin edhe dajnë vidyt. Me fjallë tjera, nëse ja u përkëthej shqip, do me thonë që s'ko me ngell. Kështë që dëna me kalu që të provim në gjithë qysh. Qëtash të vazhdojna me ditën, këmë konë një ditë interesant, këmë e këshirë me bo edhe magji këto në teknik, edhe gjithashtu me dhe sekuenca tjera. Për që do, qëkujna qëtash në provim. Peace out. Urëm një fat, një me që ka fjallë, urëm një fat. Yeah! Ka dalë veç pak? A be njeni që të venë një qëtu? Nësi një këshërë një lojmet në këtë vë, besoj që e kini pa që të venë. E kalova! Oha, vish pak shtrina qëtë. Oha, e kalova. Që ku bësh shtrina këtë tash. E në zona kushtin e vitit parë, për me dalën vetë dytë. Kuuu! Ej! E kalova fizikën e. E kryta fizikën e, do me thonë. Tash, dollam vë dytë, në zona kushtin për me dollin vë dytë, që... Këm ju të regu ma vonë se që ka u dasht me mbu e sene, po për që tash veç t'ju thëm që arrit anë një sen që u konë shumë pështir me arrit. Po që tash hajde bojnë atë diçka tjetër. Për me bo trika këtën teknik, që tash nuk muna me bo për shkaj si krejt ishin na fate, krejt ishin provime, e sene koridori është full me njerë që bëdoj me i në provim. Për që ato asë plejime i pengu ata, le të mësojnë për veti. Po qëtash që apo bojmë është vishë përshkojmë pepim një kafe këtu. Edhe përshkojnë amë Fush Kosovë qëtash. Përshkojmë Fush Kosovë edhe në ashtë ta performoj. Dalë pak në sheshin e Fush Kosovës. Zashtë edhe Fush Kosova ka po shesh edhe performoj. Qëkojmë qëtash. Qale mëre? Qale mëre? Mësa mërë qinjë Ejo, what's up? Se në vlogje. Ah, nice. Mishde. Ani, hajde. E në zona kushtin. Se rezesht. Po. Edhe jena qëtash me artin.
Artën e ndinit, talë të bëjshë të një pop type. E ti shtash pëjtë në shkollë nësme. Kjo një me shtash o registru në teknik, në shkollë nësme, unë në teknik në fakultet. Në gjithë. Ej, a di përshka tira qëtë? Përshka e që bashkë që e dhe rati me shtash? A dhe bëjna një handshake, a di që ka të bashkë? Fuck no. A dhe të provojmë qëta shajtë e rogin? Boring! Qëta e kena tash? Qëta e kena qëtash? A po shkëm të në shkollë? Unë e qëtash po daj pak në Fushkosovë edhe një me një lemë për Fushkosovalit. Një me që ashtë të botin në lënë. Qëtash prej në tëtorit këmë janis me banu në Fushkosovë për fakultet, për që ato tash jëmë Kom e batim Facebook Live zim Fushkosovë. Për që ato, qëta shku më konë edhe banori juve, për shpresoj që më mirë mik pritni. Eli, qëta shku dalim pak në qytet, edhe nga shta performojnë na i magji, se alo s'kom bo content me magji, e kanalim s'u magji. Nekise, a pa jetëm? Pa, i ka. Ajt, kryete, më shenje. Fuck off! Ku shfar trafiku, nekise, që kjo nuk është tema që pëtu me kalzu, Po që përdu me thonë është një kurioziteti vogël për mu edhe për kanalim së magji është përshkak që këtu më Fushkosov e këmë tregu ma erët që këtu i këmë blej letrat e para Këtu du me thonë i këmë blej letrat e para, nuk di që përkallë një esni këtu Në Fushkosov i këmë blej letrat e para dhe që dine atje është shkolla Mjall Grameno edhe nëse vjen fond shkollës Mjall Grameno të që kjo butiku Amel u këmë për para një librari e vogël Edhe në qitë librarit vogël, one e kumble letra dhe para, që ju nkon letra një eurove, që këtu kanë ngushtu një eurë e tre letë, tërë dhe canë mikini vjedhë, edhe do me thonë fundin e kësaj rrugët e që kë butiku Ameli, kumble letra dhe para, për para oko një butik. Fakt një librarit. Që kjo është një kurioziteti i vogël për Fushkosovën, Fushkosova oko në vend një parë që do me thonë e kom provu trikun e parë dhe letra dhe para, edhe plus ka edhe sene tjera me Fushkosovë. E se që kërë është një kurioziteti i vogël, të prejna këto. E, djema. Djema. Shemi. Deshta me përpiti shka. Masi përrini qëta, dëne me po pak ma qi, qëto me letra e sene. Hajde që të performoj qëto pak. Gëm, për qëto një letrave, a më nëshme të unë stop dika? Stop. Okej. Edhe të të stop të 4 shi detirin Edhe s'ka një dhe si ku të stop, po të cëla letrë Me cëlavi letrë ka thonë stop Se nëse e marrëm edhe shumë se me cëlavi letrë ka thonë stop Ka thonë me spikave të kushe Që është sa një parë që dush me menu Do me thonë me spikave të kushe është 4 që allo Që është sa një parë që dush me majnë men Sa një dy që keme bua, më nëshme që i dorën kështë? Që s'ka lidhe Edhe kena me marrë, do me tonë 400 tonë Edhe me lomë këtë Edhe maj edhe gishtin e madhë për mi Qëtë të në konë Edhe, a më nështë edhe të me tonë stop dika? Stop Oke Te krali Do me tonë 4 që kemë mes 2 pikave të kuqe E krali është në mes 2 letrave tjera Ta është pikat e kuqe i kena këtë në kanë metë edhe pikat e zezva, po? Qërë nësi kena pikat e zezva këtë Kërë me krali Darim pika dhe kuqe Kushke me s'pikave të kuqe këtu? Kushke? 4-6 Do me si marrëm edhe i shumë Në kanë me të dhe pika dhe zetëma Me kralin Okej, provova me performu një trik Po mas pari shumë shi Po mi log letrat Po më në qiten letrat në zvetës Po unë asë me bo shpëndarja atë skërgjë Edhe plus Kë shprish bicycle për do trika Qëtash, po shkojna Mitrovic, po këtheu Mitrovic Edhe që aty në ashtaj jo performojnë a i trik për kamer Edhe gjitha është të njëtë në ko edhe ja u shpjegoj një trik të jo Edhe këm një kalzu pak për orarin e ri të kanalit Që nuk është orar i ri, po këm një kalzu do plane për vizetashme Përshaj se u pejva Për që ato të i këm qëtash pej Fushkosove Shpejt, 3, 2, 1 hajgare, bura, se halon në Fushkosov jem, që qëtash për nërë? Hajgare, jem nga bëjtë.
Jag kallar det sen med för. 6.5 hours later. Ukrywa man från Mitrovic på flejta bak med äret. Försöka att känna mig mer så då ni med bo. Man ser sig så ni prejrummet öst. Det är myta luktena. På ett intervjuade en Instagram. Kinnom i varm prejkva kolis. Jo, för att ta vara med en video som kommer på oss. Man som magi, så som pak om till magi. Eller kanalen som magi är kom. På som rabbi magi så att som. Försad att jag bör inga 2-3 kat spela ett ställe. Nej, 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 nu kan ni på. Pak, nu kan ni på. Du du att på. Tjena inga 2-3 kat spela. Kinnom i trygg intressant med att letra. Kinnom motis i gombardor. Eller bara på dumme i bardor. I en letra Memento Mori ose kujtoje vdekjen prej Chris Ramsey. I en letra shumë bukra, kanë dizajnë shumë mirë, edhe mune. A darvish pa. Pse jëmë ban gjyra? Pse më rekshta? Qërë? Ne, vish pa. E për fora? Fora kinë me në gjyrë. Se qa voqë shtë, qa voqë më rapa pa në gjyë. Ne. A vishin e dorën e shpratë, se unë e dorë të më kone majnë në gjyë. Në rrasë për rrasëri ekstreme. Qërë shtë, se marë letrën pa në gjyëra bardëze, nuk është montaj shke për një me bardëze. Se marë letrën dhe përkaj kështë. Me në gjyrë. Nëma me shpënda, dhe po krejtë i ka në gjyrë, pa që e një pen, edhe plus, nëma me këshu krejtë. Edhe spektatori mas shpesht i menon që të thot ama t'i këshyri letra, që unë ja bëj se me i këshyri qëre, ku do që prej, rap ka në gjyra, a i shumë insiston me i këshyri. Për që ato, unë që të rrasë mërë me thonë, okej, mërë që. Unë spektatori me i marë me i këshyrë, edhe plus, unë me i marë letra, unë me marë paketimin, me marë gjithë që ka me i këshyrë, edhe me pa që gjithë që ka në regullë. Kjo është një trik haps shumë i mirë, me këto Memento Mori by Chris Ramsey. Para se me shku me përfundimin e vetës që një këmë të regu për vetë. Qa këmë e posë që tash? Që tash i këmë 2 javë pa uzë para se me janë një semester 3, viti 2 do me thonë të fakultetit. Për që ata që tash e këmë një farë pa uzë me umarë me video, me umarë me magji. Që tash du me imësu dhe magji 3-a, për që e se motis ju marë me 3-3-a. Të në konë keni pa 3-ka njëta prej me e qëto mujtë e fundit. Për që ata që tash këmë imësu dhe sene 3-a, këmë ja u bo do shpjegime 3-a në konë e njëtë. Këmë do shpjegime shumë mira, do mentalizm, do 3-ka me letra, do teknika me letra shumë të rëndësishme. Për që ata që tash keni me pa disa shpjegime. Edhe plus këmë e pas një farë kohë e relaxit që s'këmë marrë me librat fakultetit. Po që tash këmë marrë ma shumë me relax, filma, këmë e këshyrë pak filma. Edhe një sen që u haru krejt, librat, që kjo është libri jam i preferum, plakët dhe deti, këmë e lezu që tash. Që kjo është pra një përfundim i shpejt, se që këmë e ardhë pra mësë magji.
Kam marrë një shpjegim shumë shpejt, po këshirë me bërë një shpjegim këto ditë dhe mi auqit juve, një trik me letra. Qëkjo është, qëkjo ke vlogu i sëtëm, falemderit që kenë me mu, falemderit shumë për këtë mbështetje, edhe që mas një mu ju këtheva prapë. Qëkjo është, pra, like nëse doni ma shumë me po, subscribe edhe shihemi dhe një... E, ku më harru fjallën e fundit, qa që ma të s'ku më bo. Edhe shihemi dhe një njëmën tjetër me trika dhe shpjegime treja. Peace!